Mirëmbrëma dhe përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi sërish së bashku në emisionin Autoktonus këtu në televizionin Rozafa. I ftuar jemi sonte për të komentuar zhvillimet e fundit politike dhe garen që po bëhet për zgjedhjen e 25 qershorit dhe problemet që kanë dalë në përgjithësi edhe me listat dhe me mënyrën e përfaqësimit. Është njohësi dhe specialisti i jetës i zhvillimeve politike në Shkodër, por edhe specialisti i fushës pushtetit vendor, zoti Fatlum Nuria. Zoti Nuria, mirëmbrëma, mirëserdhët. Si e shihni këtë situatë politike duke filluar nga 18 shkurti dhe deri më sot? Situata politike në fakt është shumë kaotike, është krejtje pa qëndrueshme, sidomos javën e fundit, dhe besoj se si e tillë më lën me kuptu që produkti nuk do të jetë as i arrirë, as i qëndrueshëm. Që do të thotë që mendoj që do ketë shumë probleme me projektu dëshirën e qytetarëve në mandate dhe natyrisht kohë zgjatjen besoj që nuk do ta ketë aq sa e ka kodi. Si e shihni gjithë këtë lloj amullie të krijuar, duke qenë se një pjesë e mirë e forcave politike kohë më parë kanë bërë regjistrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, u arrit një marrëveshje mes dy liderëve kryesor, pra zotit Rama dhe zotit Basha, që opozita të futej në zgjedhje me një paket e cila u cilësua fillimisht si McAllister Plus, pastaj doli që ishte një paket Big Mac, siç u quhet, dhe tashmë kemi ardhur në një prag fushate ku kemi një lloj amullie me listat kryesisht të opozitës. Sistemi politik shqipëri, si thoshë, zonën e ka 3 kolona, të cilat nuk do t'i ndajë në mazhorancë dhe në opozit, por 3 kolona janë 3 partitë të mëdha, duke filluar nga PS, PD dhe LSI. Duke mos një analizë se çfarë profesion njëra dhe çfarë profesion tjetra, do të them që këto 3 partitë të mëdha, që thoshte suportuar ose të mbështetura modestisht nga 3-4 parti parlamentare dhe po aq jashtë parlamentit, mendoj që kur njëra ka probleme, janë si janë komunikuese në hidraulik, kur njëra ka probleme, kanë probleme të gjithë të tjera, për sa i përket sistemit. Partia Demokratike filloi një fushat e cila në qendër të vëmendjes kishte disa kërkesa bazë, ku kërkote mes të tjerash garantimin e votës lirë nëpërmjet një sër reformash në sistemin, në kodin elektoral, në kodin e procedurës penale, në ndryshimet e komisioneve dhe natyrisht duke kërkuar në themel edhe ndërtimin e qeverisë teknike, të cilët për mendimin tim 90 ditë në proteste të përditshme në çadër përpara kryeministrisë kishin simbolikën e vet dhe nuk mund të them se nuk la gjurmë në opinionin publik, një mënyrë ose tjetër, ajo ishte edhe për mua ishte edhe një pjesë e një fushat në 2 aspekte. Fushat elektorale për të treguar forcën dhe mbështetjen e Partisë Demokratike dhe një fushat e kryetarit Basha brenda partisë vet për të treguar forcën e tij ndaj anëtarëve të tjerë të kryesisë Partisë Demokratike, por kryesisht ndaj grupit parlamentar, duke lënë të kuptuar që për pothuajse 4 vite sa që ishte mandati, grupi parlamentar nuk kishte bërë një opozit të fortë qeverisë, që sipas tij kishte probleme të mëdha në raport me premtimet, në raport me rendin, në raport me çështjet lidhur me drogën, në raport me ekonominë e më gjërë, dhe duke dhënë të kuptoj atyre se atë që ju nuk e bëj unë bashkë me mbështetësit e mi që vinë nga rrethet, ditë për ditë, sipas një grafiku të caktuar, ku me qenë se flasim Shkodër, dega Partisë Demokratike Shkodër, në dijenit time, dhe sa kam dëgjuar edhe nga shokët e kolegët e mi që janë anëtarë aktiv pse jo dhe të kryesisë të Partisë Demokratike,
ka ba një barë jashtëzakonisht madhe, duke qenë 2 deri 3 herë në javë në çadër. Ishte diçka që nuk ishte hera parë në fakt, por në këtë përmasa ishte e veta pasi ju dini protestat për votën kanë filluar me një çadër në bulevard nga Partia Socialiste, pra kemi një lloj që thush përsëritje në përmasa më të mëdha. Ishte një grevorie me deputetë të cilët dhe protestonin për votën. Dhe kjo ishte një, që thush, një mas paraprake, një profilaksi për votën që do të vjellte mbrapa. E gjithë kjo histori u ndoq nga, jo vetëm nga shqiptarët, jo vetëm nga komentuesit politik, ose ne të tjerë të cilët njekim dhe e komentojmë, që thush, në tërëzat tona me miqe me shok, natyrisht edhe me personat të cilët kanë edhe mandate përfaqësimi politik në parti të ndryshme, pasi ne një vend i vogël, miqësia jonë është e shumanshme, që thush, edhe në shumë shtresa, por natyrisht nga institucionet ndërkombëtare të cilat e monitorojnë nga afër, duke qëndruar, si thush, duke filluar nga presionet e tyre diplomatike në raport me hapat e Shqipërisë për në rrugën për Bashkimin Evropian, se ishte një nga hapat kryesor vettingu, dhe duke marruar tek, si thush, në propozime konkrete, siç ishte paketa me McAllister. Pra këtu ishin të përfshirë, duke filluar që nga zëvendësit presidenti i CDU-s, nga ministri i jashtëm gjerman, McAllister, Mahan, Mogherini, e më radhë deri te Brian Lee, që ishte zëvendësnim sekretari i shtetit për Europën Lindore dhe Euroazin, i cili erdhi në Shqipëri dhe natyrisht e bëri një takim dhe mas kësaj politika shqiptare, si thush, u unë lëvizje për zgjidhjen e krizës, dhe për të thënë, për të dukur sikur nuk ishte një skemë detyruese ose që themi ne dëm 16 që me detyrime përcaktim, bëri atë Big Mac-un ose propozimin McAllister plus diçka, i dha publiku shqiptar një marrëveshje PDPS që kishte kohë, duke pasur një krizë, duke shikuar një krizë shumë dimensionale të shoqërisë shqiptare, të ekonomisë dhe të institucioneve, kishte kohë që përflitej që duhet që të kalot ylberit, të kalojmë tek, si thush, pak a shumë në modelin italian të vitet 50 të kompromisit historik që të ofrohen forcë mëdha politike të cilët janë antagoniste, të ofrohen një marrëveshje historike për të kaluar një ngërç i cili natyrisht nëpërmjet protestës së Partisë Demokratike evidentoi ose vendukje dita ditës komunitetin ndërkombëtar, por natyrisht edhe shqiptar. Çfarë ndodhi mas kësaj? Sot kena një qeveri e cila nuk është teknike. Se qeveri teknike nuk mund të ketë një kryetar partie të mazhorancës. Sot nuk kemi numrin elektronik. Sot kemi Bashën Ramën përsëri kryeministri, dhe thash më sipër. Dhe natyrisht kemi disa vende të ofruara në ekzekutiv të personave jo teknik, por në fakt jo politik, por në fakt të gjithë janë politik. Ne kemi sfundi zotin Lidon Bushati, ministër të shërsisë, po flitet, por pra u tha që do të kenë persona teknik, po thjesht sa për të majtur nën kontroll militantët të opinionit publik mbi disa premtime të cilë ishin bë kohë mas kohë, për të thënë se nuk çedume. Duket në pamje të parë që humsi i madh i kësaj marrëveshje është LSI-ja, e cila, si thush, me pahir ose jo me dëshirë 100% ka kryetarin e vet, që thush, historik, e ka presidenti i Republikës, i cili, duke pas parasysh se unë kam punuar në institucion për 5 vite në presidencën e zotit Topi, unë e di që presidenti nuk mund të flasin me gjuhë politike, pavarësisht dëshirës i ka ai. Dhe në këtë pikpamje, si thush, motorat propagandistik dhe politik, pavarësisht komunikimin që ata mund ta marrin, i ka të reduktuar LSI-ja. Dhe natyrisht kur dy të mëdhenjat merren vesh, shumë pak ngel hapësirë për një të tretë. Pra elefanti tash ka hyrë në dhomën e porcelanit dhe në dhomën e pajisjes porcelanit dhe po bën kërdin aty. Kjo ka sjellë një klimë, si thush, shumë të polarizuar dhe duke pas parasysh regjistrimet sipas kodit që ishte në natën 28-29 që u bë debati, ku Partia Demokratike bëri edhe një ankimim në komisionin në kolegjin zgjedhor, të cilën e harroi mbrapa pas marrëveshjes.
u mendu nga disa forca politike që PD-ja nuk do të hyjë në zgjedhje dhe ato regjistruan si të vetme jashtë koalicionit, gjë që edhe kjo ka qenë pjesë e diskutimit 3 orësh mes Ramës dhe Bashës, që edhe djatha të mos fusin në koalicion partitë që e kanë mbështet, paçka se Basha kishte një si thush një as rezervë, i përfshiun ato në listat e veta, që ka të mirat e veta, po ka edhe të këqijat e veta. Ka të mirat e veta se leadershipi i partive të vogla do të jetë në parlament, dhe natyrisht ata ka një strukturë politike mbrapa, e cila duke mos u vendosur në garë para elektoratit me siglen e vet, fuqia tyre politike nuk dihet. Por, si të thush, ka të keqen e vet, sepse ata nuk do të njihen të motivuar për të luftuar fort për të mbledhur votat, sepse të gjithë janë në zonat e sigurta. Dhe ne dim që do të thotë të luftosh për votën në Shqipëri si thush në zgjedhje, përveç asaj që nuk ndodh, që janë platformat ekonomike dhe sociale, sepse këtu nuk bëhet debat platformash, ose debati platformash është një sa për të hellësi syve që për të ngjanë një fushat elektorale. Këtu janë degeneru fushat elektorale në një vrapim të fotokopjeve të kartave të identitetit. Gjë që për mendimin tim për çdo zgjedhje, si thush, ajo tinktura, ajo pjesa idhët që me met në gojë vjen e shtohet nga zgjedhja. Kjo marrëveshje që u arrit mes Ramës së Bashës i shërben një procesi ose i shërben një procesi i cili do vi pas 25 qershorit, siç janë reformat, vazhdimi i reformës në drejtësi, reformës në kodin zgjedhor, që është shumë i rëndësishëm, një lloj bashkëpunimi tjetër, duke qenë se jemi në prag të proceseve të rëndësishme integruese, apo thjesht një lloj marrëveshje politike mes dy liderëve për të pasur një lloj klime më pak të tensionuar politike, qoftë nga krahu i majt, qoftë nga krahu i djathtë, duke pas parasysh se kemi PDU në njërin anë dhe LSI në anën tjetër, të cilat shpeshherë kanë pas mundësi që ti luhasin pozitat edhe kryeministit Rama. Në fakt, lideri i Partisë Socialiste Rama ka vrapuar për të lënë të kuptuar që e ka artikuluar që nuk ka një marrëveshje të tillë post-zgjedhore me Partinë Demokratike. Por në zë, sidomos zëra që vinë nga LSI-ja, lanë që të kuptojnë që ato mes të tjerësh kanë rënë dakord për këtë, për të dëmtuar definitivisht LSI-n dhe natyrisht për të bashkëqeverisur. Megjithatë, përveç kësaj, ajo që Shqipërisë mungon është një pluralizëm i vërtet i deshëm. Dhe kjo mund të ndodhë, dhe mbase është koha për të ndodhë, sepse qytetarët janë të sfiditur nga problemet e shumta. Unë ndoshta jam në një klasër, një grup që nuk i ndin këta probleme kaq fort personalisht, por në indikacione që kena në njerëzit të cilët ne jetojmë, ose kena marrëdhënie, ose nga pozicionin në administratën në qeverisjen vendore, ose nga puna ime që bëjnë qeverisjen vendore që shkon në shumë qytete të tjera, e shoh që problemet të mëdha ekonomike ekzistojnë, problemet të mëdha sociale, shoqënia shfaq shenjat e një traume sociale të madhe, dhe mund të ketë kuptim një marrëveshje e tillë e përkohshme për të kryer disa reforma bazë, të cilat janë kërkesë, si thosh, e kushtëzuar e Bashkimit Evropian për sa i përket hapave që Shqipëria merr për të bërë pjesë ose antare me drejta të plota të Bashkimit Evropian. Por temat me të cilat duhet të bëhet kjo marrëveshje, nëse do të bëhet, janë shumë të rëndësishme. Sepse dona s'dona ne, mënyra se si po bëhet fushata elektorale, mënyra se si ofron kodi elektoral mundësitë për partitë e tjera përveç partive të mëdha, është e tillë që parlamenti duhet të ketë 3-4 ngjyra dhe s'do të ketë ngjyra tjera. Përpasoj për një demokraci të re nuk është e shëndetshme. Natyrisht këtu kanë bërë që në fillimin e demokracisë, partitë e mëdha kanë bërë shumë kujdes për të shuar partitë e vogla, me goditje direkte, me joshje leadershipit tyre për t'i futur në brenda strukturave, me vendosjen e kodit me pragje ose me mungesën e financimeve, ose duke luajtur rolin e
jo politik bërësit, po punëdhënësit, partitë politike nuk e kanë dhënë shansin partive të vogla me konkuru për idet, pasi një popull që është në ekzistencë, nuk mund një parti që të ofron vend punët të jetë, si thush, e barabartë me parti që ofron ide. Fundit njerëzit i duan, ose aq sa i kuptojnë i duan, po lufta për ekzistencë i bën ata që të pranojnë vendin e punës, ose pranojnë vetëm të paktën edhe premtimin për vend punët, pa çka se mund të rezultojnë që jo i vërtet. Mund të them që në Britani, nëse një kandidat për deputet premton vend punët, ai niqet penalisht. Sepse e drejta e vendit punës udhëhiqet nga meritokracia, janë parimet e Max Weberit të vendosura shekuj përpara të vendet e Europës, vendet e civilizuara nuk arrin kurrë në këtë pikë. Po Shqipëria kështu është e tillë dhe kështu e dojnë një vetë njerëzit. Sepse ne kemi çerek shekullin në demokraci dhe çfarë lloj oferte serioze njerëzit e kanë refuzuar dhe kanë përkrahur, jo në pak raste, oferta butaforike. Ose kanë përkrahur, ose kanë arritur në marrëveshje vetëm për të shitur votën. Natyrisht edhe familjarisht. Gjë që janë vënë duke dhe nga rekomandimet ose ODIHR-it në zgjedhjet, jo vetëm zgjedhjet e fundit, por edhe të tjerat përpara. Që do të thotë që unë në analizën e fundit dhe fajin e vetë e shoqënia, e cila nuk mendon për të nesërmen, mendon vetëm për të tashmen. Unë sa rrita kuptoj se si shoqëria shqiptare nuk arrin që të reagoj. Pra mjafton që dal një drejtues i një force politike dhe gjithë turren pas tij. Mjafton që të jetë ai në pushtet. Me keje me kë është kalaja. Shoqëria shqiptare nuk ajo që më shqetëson mua është brezëri ose forumet rinore. Forumet rinore në shumicën e rasteve bën një debat politik shumë të ashpër, shumë të egër dhe janë shumë të politizuar. Pra jeta atyre që kur qohen në derisa shkojnë darkë në shtëpi, luhatet drejt temës së partisë politike ose drejt, si thush, aksionit politik të ditës së partisë asaj cilës ata i përkasin. Nuk ka nevojë përmend cilet forum, po mjafton me pa jetën e qytetit tonë, mjafton me pa rrjetet sociale, jeta atyne fillon e marron, debati tyne, konsumi i orëve në rrjetet sociale fillon e marron me aksionin politik të ditës. Një kohë që ata në moshë që duhet me lexuar shumë, duhet me rrit kapacitetet tyne, duhet me investu tek vetja, sepse politika atyne ju ka thënë me kuptu dhe ja ka provu që nëse ata të luajnë besnik sy mbyllur në partisë, ata mund të bëjnë karrierë natyrisht dhe mund të rregullojnë financat e veta gjatë që kanë ndodhur rëndom. Kjo është vrasje për shoqërinë, mund të jetë mrekulli për 2, 3 ose 10 individ në një qytet ose 1000 ose disa mijëra në një vend si Shqipëria, por për shoqërinë është vrasje, sepse nëpërmjet kësaj puthadorje, hap mas hapit të leadershipit, sikur brenda një sekti, të rregullosh ekonominë tonë ose performancën në karrierë, si thuaç, është pa një garë, është shumë vrasje. Aq më tepër që historia ka tregu që jo në pak raste, edhe ky lloj kontributi nuk ka vlerësuar nga partia. Edhe ky lloj kontributi nuk ka vlerësuar, sepse në fund të ditës leadershipi, ai që është, të cilin në shumicë e raste nuk ka fiton vetë, po ja dhurojnë, leadershipi nuk do njerëz që ka nevojë për ide, si Shqipërinë e konsideron një katun, që nuk ka nevojë për 20 vete, për 30 vete, ka nevojë 3-4, pjesa tjetër janë pjesa që shkojnë mrapa, e mundësisht mos e fol. Dhe na kena shembuj, sidomos në Shkodër, persona që s'kan fol kurrë, kanë më të gjatë në politikë. Persona që kanë kapërdi gjithçka, kanë më të gjatë në politikë. Persona që nuk kanë asnjë ide, asnjë libër nuk kanë lexuar në CV-n e tyre, kanë bërë karrierë politike. Personat e cilët kanë pas eksperiencë administrative, politike, formim akademik ose edhe më gjerë, kanë qenë ndonjëherë rastësisht të përfshirë politik, por jo më tepër se një rast dhe janë larguar me një formë ose tjetër, o janë mërzit, o i kanë mërzit, o janë larguar ose i kanë hek. Njëra ka ndodhur, por vazhdimisht politika ka investu shumë vëmendje te mediokrët. Si e shihni ju në gjitha këto listat që paraqiten ose kandidatët e mundshëm të forcave ndryshme politike të cilët janë propozuar, si e shihni në këtë parlament përfaqësimin e Shkodrës? Duke qenë se jemi në Shkodër, pra marrim në parlamentin që ekziston atë që po projektohet. Në atë që po projektohet.
mu nuk më habit asgjë sepse historia e Shkodrës e përfaqësimit të saj ka qenë përfaqësuesit e Shkodrës me në një përjashtim natyrisht kanë qenë shumë më poshtë se sa mesatare intelektuale e qytetit. Gjithmonë qyteti ka qenë më nel se elita e emnume ose e zgjedhur. Dhe kjo ka pas problem që ata nuk kanë pas kur autoritet me drejtu komunitetin. Fjala tyne është refuzu nga komuniteti, sepse shifet një komunitet ku ka besim të leadershipi dhe njën se e ka zgjedh vetë atë, e pranon, e ndjek, i bindet, sepse fundi e ka votu vetë, e ka zgjedh. Në këtë herë, listat nuk kanë ardhur duke u përmirësuar me një përjashtim të vogël. Por kanë ardhur duke dëmtuar sidomos ajo që është kolona e demokracisë, që është demokracia e përfaqësimit. Ku grupimit ndryshe sociale, pa dashme qenë eksplicit, se nuk duhet të bëhen banal as jo etik, nuk ndihen të përfaqësuar në mënyrën e duhur, si nga ana sasiore, nga ana cilësore. Për kjo mjafton për me thënë që projeksioni i qytetit, advokatët e qytetit, në parlament, do të jenë ata të cilët nuk do të kenë, që të thushë, lidhje organike, as shpirtënore, as intelektuale, as organike, pra, duke pas parasysh se një pjesë e ty nuk banon as në Shkodër, me qytetin e Shkodrës. Kjo nxjerr shumë qesharak procesin e selektimit që bëhet, që vazhdon me muaj. Lobime, telefonata, drekadarka, më thëtë, shko eja, e tjetër, dhe çdo gjë vendoset në javën e fundit me hek e vend. Nëpërmjet delegatave me ka 30-40 vjet para zyrave të partive të mëdha ku lobohet hiq filanin, vend filanin, sepse po të hoqë ne nuk vim më, ne nuk mbështesim, sepse nuk është njeh rralla e propozimeve ku komunitetet vet, komunitetet politike në këtë rast, propozojnë përfaqësuesin e tyre. Jo, faktikisht gjitha forcat politike e bën një lloj sondazhi paraprak, por sa merret parasysh ai? Forca politike nuk mund me thënë që një dek propozon 110 për 10. Nuk është propozim. Ai është thjesht një kërkesë nga lart poshtë që propozoni po desha edhe 200, po aty më rënë do të jenë ata 10 që donin ana. Dhe thotë, ju keni për 200, na zgjodh me 10 që 90 të projekt. Kjo nuk është serioze. Kjo nuk qenë askund. Kjo thjesht, që thush, pranohet ose i pëlqen personit të cilët ka bë porosin, dhe personit të cilët pranojnë porosin. Pjesa tjetër nuk zgjidhet problemet që ka qyteti. Nuk zgjidhet problemet që ka qarku. Cila është platforma atyre në ndryshim me ata tjerë që nuk janë në listë? Për shembull, kam bërë që persona shumë aktiv në forume rinore, shumë aktiv, edhe me performancë si profil intelektual, nuk janë përfshirë në listë. Kjo nuk është puna jeme, po me qenë se po duhet me dha një opinion, dhe opinion nuk janë kur të gabume, nuk ka opinion të keq. Kjo është opinioni im. Mund me qenë 203.000 banor, mund me kenë kundra. Por persona shumë aktiv, përfaqësues, të fituar me vota në forume drejtuese, nuk janë në lista, dhe vjen një person tjetër që për herë të parë qytetarët janë ndin emrin pasi kontribut, moshë të re, etj që habiten gjithë. Kjo zot thotë se nuk i takon, me kushtetut po, kushta 17 vjeç e sipër, i takon dhe një parti e zgjedh vetë, atë mos është e drejta jote me votu ose mos me votu. Por brenda partisë pa flas, procesi i selektimit është si thush në frekuente diku i bjen asi dhe në frekuente diku i bjen letra e bardhë. Ju keni një jetë tërë që jeni aktiv në politikë, pavarësisht se puna ju e përditshme është krejtësisht tjetër, por jeni aktiv edhe për vetë faktin. Po, një ko politikën e qytetit të me një. Për vetë faktin është, cilat kanë qenë ato kritere që sipas jush keni arritur që ti kuptoni që kanë të bëjnë pikrisht me atë mënyrën se si propozohen, se si kandidohen njerëzit në të gjitha forcat politike. Flasim për forcat kryesore politike të Shkodrës, sepse ajo që kam kuptuar, unë kam qenë antar i Partisë Demokratike deri në vitin 2007, kur unë kam refuzuar të jem pjesë e këshillit, propozimit e këshillit bashkiak të Shkodrës. Dhe qysh atëherë, që thush,
ka marrë qëllimet e mia duke u larguar avash avash, nuk ka një vendim për arrestimin, as një vendim e kërkesë për largim, por avash avash kam kaluar aq më tepër kur unë isha këshilltari i presidentit Topi pas konfliktit që Partia Demokratike ose qeveria e pati me presidentin, si thush, atëherë na konsideruan një paketë. Pra presidenti me gjithë këshilltarët janë ato horat e bulevardit, gjë që ngjarjet e fundit tregon se klubi i horave të bulevardit po rritet, po bëhet shumë i madh. Personat e cilët janë adresuar me këtë terminologji janë bërë tash dashje pa dashje anëtar të i klubi. Por unë mund të them që kriter nuk ka. Ka procedurë, kush e zgjidh, kush e miraton e tjerë, po kriter nuk ka, por ama let me kuptu që kriteri kryesor është që ti të pranosh pa kushte çdo lloj burimi që të vjen, çdo lloj urë që vjen, s'ke det me diskutu. Unë kam qenë anëtar i kryesisë së Partisë Demokratike në 2 mandate dhe kam vërej që ka pas njerëz me shumë korrajo që kanë kundërshtu, shamoj mend në fillimin që kundërshtoshin ligjin 7501, të cilët ata persona nuk u zgjodhen kurrë, dhe jemi fakt këtu që ligji 7501 është gjërësisht janë të muar që një nga ligje ka sjellë probleme të mëdha. Pra, kjo është një shembull që mendimi intelektual një parti, pavarësisht është kundër, nuk është vetëm kulturë edhe civilizim që më e pranuat, por nxit palën tjetër propozuese të mendimit të parë që gjej argumenta për të mbrojtur idenë e vet dhe në fund të ditës të pjeket një mendim i një force politike e cila do sjellin benefite në komunitet. Pa për sa kohë ti mendon që kjo nuk është në benefitet të komunitetit, atje nuk duhet ky lloj diskutimi. Dhe ne shohim që Shkodra, relativisht qyteteve tjera, ka bë hapa mrapa për sa përket ekonomisë. Ne në qyteti herë na dalim të 9-it, herë dalim të 8-it, për sa përket herë 10-it, për sa përket GDP-s për frym si qendër qarku. Vjen ngar me Kuksin. Kuksin edhe Dibrën kena mrapa gjithmonë, po herë ja kalojmë Lezhës, herë na kalojnë Lezhën ne. Pra, vendi 11, vendi 12 janë gjithmonë në fund tabelës, dhe kështu unë jam më lekse para 2 ditësh kam dorëzuar një butim, një revistë shkencore që bën një analizë të decentralizimit të instrumenteve të tij dhe si ka ndikuar në disbalancat rajonale dhe marrë si shembull 4 rajonet e Veriut. Tashmë kemi pas debatin e madh, themi kështu, kryesisht tek lista e Partisë Demokratike. U vonua, u shty vendimi i KQZ-s, etj, pati heqje, pati vënje, pati tërheqje, pati largime, pati debate e gjitha këto. Sipas jush, keni arritur ta kuptoni se pse i gjithë ky debat, pse i gjithë kjo, themi kështu, fortunë për shkak të një liste kandidatësh për deputet tek Partia Demokratike, duke qenë se pikërisht 3 muaj qëndrimi në bulevard pati efektin e vet. Partia Demokratike siç duket u përgatit që mos më hynë zgjedhje. Dhe nuk ishte përgatitur edhe procedura teknike të regjistrimit në KQZ u stërzjatën për Partinë Demokratike, e cila me datën 29 prill kishte depozituar një ankesë që a janë 50 ditë apo 51 ditë sipas kodit zgjedhor të regjistrimit partive në momentin kur PD dhe aleatët thoshin nuk hym zgjedhje. Besoj e moni mend. Pra, nga ka pikpamje PD-ja mu duke pa përgatitur. Dhe marrëveshja e gjeti si thush në konfuzion strukturën. Dhe unë kam dëgjuar edhe zotin Topalli dhe zotin Imami, këto 2 zërat, kanë qenë më kritik nga gjithë bloku i Gardës Vjetër të parashtuar nga listat e kandidimit, që thonë që nuk janë respektuar statuti i forumit ku dora fundit se dakordësia vjen në Këshillin Kombëtar. Nëse do ishte zbatuar kjo, besoj që nuk do kishte kanë nevoja për heqje vendi emrash nga dega Shkodrës, por do ishte ka një debat që do ishte bën në Këshillin Kombëtar edhe një votim atje dhe do ishte ratifikuar, si thush, propozimi. Dakor? Pra, statutet, këto normat nuk i kanë kot. Atë vim tek pjesa tjetër që bëhet një listë e cila nuk është ekuilibruar,
Nuk kam drejt me gjiku listën e Partisë Demokratike, po po flas si qytetar. Listat mira nuk ka, atërmete do ketë, si komentator. Por u bë një listë e cila në gjykimin tim nuk ishte ekuilibruar dhe ndryshimet mrapa e kanë çekuilibruar akoma më tepër. Tash unë nuk mund të mendoj që pavarësisht se rezervat mia që mund të kem për kryetarin e Partisë Demokratike Degë Shkodër, personale, a është përfaqësues, a nuk është përfaqësues i qytetit, Shkodrës. Por, përderisa ti e ke pranuar si përfaqësues i qytetit Shkodrës për 4 vite dhe ai ka punuar për 4 vite, më sa ka mundur, sidomos në muajt e fundit, për të ushqyer aksionin politik, nuk mund të jetë ajiteti dhe zëdhënësia e tij e dyta. S'mund të më kenë. Nuk mund të më kushdo qofte. Aq më tepër se nëse do më marr për forumin rinor, forumi rinor i Partisë Demokratike Shkodër është një kaq spekër shumë gjatë. Atëherë vim tek lobimi. Pra nuk ka rëndësi kontributi, s'ka rëndësi vendimi i strukturave, nuk ka rëndësi statuti, po pas ka rëndësi lobimi. Lobimi ose na këtu ka mjeshtrat e telefonatave dhe në listë është një kampion mjeshtër për këtë punë dhe ata fitojnë. Po fitojnë ata, po a fiton komuniteti pa fjalë. A fiton forca politike. Në qoftë do me fitu, mund të ndërtosh një parti tënde, si thosh, në qoftë do me bën. Dhe unë besoj që ata që janë të fortë ndërtojnë forcë tjetër politike. Përndryshe janë si hienat që presin derisa luani e ka prem, e myt prem, edhe shkojnë mbrapa se ja rrëmben, si thosh prem. Pra tjetër kush bën aksionin politik, tjetër kush bën opozitën, tjetër kush vjen me bë mazhorancën. Dhe historia e Partisë Demokratike në Shkodër ka treguar që në fakt ka 2 grupe, ata që bën opozitën dhe ata që bën mazhorancën. Kjo është shumë e qartë në Shkodër. Brenda Partisë Demokratike. Pa brenda Partisë Demokratike. Janë njerëz që presin posi derisa vjen pre aty përpara dhe tak janë mjeshtra, ata janë super mjeshtra. Ata nuk kanë dije, po kanë tahmin. Shumë e bukur, nuk kanë dije, po kanë tahmin. Po. Si e shpjegoni ju këtë? Po, tash nuk mund të thush për kafshë shtëpiake që kanë dije, po tahmin kanë ata. Sa ndini zhurmë kuptojnë se po vjen ushqimi. Kemi disa lista, kemi 3 lista, themi kështu. Kemi listën e Partisë Socialiste, listën e Partisë Demokratike, listën e LSI-së, të cilët janë 3 lista të Shkodrës. Janë ruajtur balanca sepse qyteti i Shkodrës ka disa kritere. Ka disa kritere, po qyteti i Shkodrës, Shkodra në përgjithësi. Unë nuk mendoj që konfigurimi i Shkodrës, konfigurimi politik e social i Shkodrës, ka disa kërkesa bazë të ruajtura në shekuj, që ajo është filtri i parë për sa i përket demokracisë së përfaqësimit, që është një nga kolonat bazë të demokracisë. Këtë herë më duken të deformuara, me një forcë politike ka diku më shumë të balancuar, dikush më pak, po për dy ka shumë keq. Megjithatë, personalisht nuk përbën në shqetësim ose gjë, por mos harroni, shoqënia është shtresëzuar në nivele intelektuale të ndryshme, me interesa të ndryshme, që dikush janë më kollaj zonën e Sirenave, dikush janë më me Zur, zonën e Sirenave të Odesës, dhe mendoj që duke ishin kanë më të kujdesshëm ata që kanë pas në dorë vendimin. Duke ishin kanë më të kujdesshëm. Kë nuk ndodh asgjë, sepse siç e thash në fillim të fjalës time, unë nuk mendoj se ky parlament do të sigurojë as përfaqësim, as qëndrueshmëri, pasi edhe sikur ta besoj fabulën e asaj që do të bashkëverisin mrapa ose jo, në të dy variantet mund të del që mënyra se si u bën procesi para elektoral, mënyra se po bëhet procesi elektoral, se ne kemi filluar fushat elektorale edhe ligjërisht, edhe faktikisht, por ne nuk po shohim as përballje, as platforma, as unë nuk di asgjë. Si shihni këto forca politike? Që ju thash, aksioni është vetëm sepse sot fotokopje kartës identiteti. Sot në botë gjitha forcat politike ose gjithë kandidatët, themi kështu, kryesisht edhe në Evropë, boshti kryesor i tyre është boshti ekonomik, që është thelbësori. Pra nuk kemi më ato debatet e ashpra të boshtit ideologjik siç mund të kenë qenë deri në vitet 80
ose në fund viteve 80, duke qenë se bota ka qenë e luhatur, flasim gjithmonë bota perëndimore ose aty ku zhvillohet ku janë ekonomitë më të mëdha të botës. Kujtojmë këtu Trumpi arriti që të fitoj duke kundërshtuar Obamacarein dhe duke folë për Made in Albania, për produktet Made in Albania, Make America Great Again. Macroni kishte një projekt të qartë ekonomik dhe social, pra gjithçka varet, pra boshti ekonomik, është boshti ekonomik. Si shihni ju forcat politike? Kemi njëra anë sloganin e Partisë Socialiste Shqipëria që duam, e LSI-s një shans për gjithë, ekonomie fort, Republike e Re, të Partisë Demokratike. Republike e Re. Sloganet në shumicën e rasteve janë larg platformave thjesht, edhe kur zgjedh një slogan janë ato që thush ekspertët e komunikimit publikun që zgjedhin një slogan që godet për momentin. Edhe këtu kemi parë propozime, duke filluar me ne fitojnë të gjithë, që shpërmend edhe ju këto sloganet e kohës fundit, bile unë qesha në atë kohë që kur Partia Demokratike dhe në qeveri morën pjesë, shumica atyne që ne kishim luftuar politikisht për 8 vite me radhë, edhe qesha me shokët e mi në PD i thosha, me ne fitojnë gjithë përveç nesh. Se kështu ishte formati, por mos harroni, Kopi në atë kohë ishte një platformë ekonomike, sociale shumë e fuqishme. Dhe Kopi filloi, unë kam qenë anëtar i Kopit, dhe unë punosha me USAID-in dhe nuk kisha mundësi për me pas emrin aty sepse kisha një kontrakt me USAID-in. Edhe i kolegi imi, Sherefedin Shehu, ishte anëtar i Kopit për taksat, për note. Edhe unë kurse bashkë me Mirballën kena bërë strategjinë e energjisë dhe kena prezantuar me datën 18 maj të 15 Kaçi. Dhe është punuar në grupe për periudhë të paktën fakset mbi idetë liberal-demokrate për, si thush, një platformë për shërimin e sistemit energjetik, mund kanë ardhur në korrik 2004. Pra, pothuajse 10 muaj para zgjedhjeve. 11 muaj para zgjedhjeve. Që do të thotë për të përgatitur një platformë të tillë nuk mjafton as 1 muaj, as 2 javë, as 1 muaj e gjysmë, as 2 muaj. Pra duhet shumë kohë përpara gjë unë që nuk e kam në që ka ndodhur as në Partinë Socialiste, as në Partinë Demokratike, as në LSI, nuk e kam në. Tjetër është që ka një program të botuar nga një parti e cila është marrëveshja me shoqërinë ose me komunitetin ose me qytetarët që e prezantojnë dhe të realizojnë, që janë shtyllat kryesore të programit në nivel kombëtar dhe ndahet me variante të ndryshme, si thush, sipas qyteteve, tash i marrë 61 qytete ose 12 qarqeve të vendit. Dhe orientohesh me pa cila është platforma e kësaj partie, në raport me qytetin tim ose me qarkun tim. Nuk kam pa para asnjë parti. Dhe tash mas 25 viteve nuk ka kuptim mi vu gishtin njëri tjetrit në mënyrë personale, pa fol asnjëherë për platformën. Është shumë kollaj për me thënë i burri mirë ose i burri keq sepse ti e quhen të tillë ose ai quhen ty të tillë. Po shumë e vështirë, po është domosdoshme me pas platforma ekonomike. Në fund të ditës, asnjë nuk do vlen për Shkodrën përveç një platforme ekonomike me aksione konkrete, me projekte konkrete, e cila rrit ekonominë e qytetit dhe rrit punësimin. Mund të them që nëse keni dëgjuar me mqilla herë diskutimet për rrugën e Kombit, dobishmërinë e saj, ku Kuksi, si thush, do ishte përfitues i madh sepse rruga po i kaloi të afër. Në 2014 punësimi në Kuks ka rënë 2%. Pra, nuk ka gjithmonë një makroprojekt kombëtar, si thush, që mund përdoret si slogan dhe vërtet ka impaktin e qytetit. Jo, se ne kemi projekte shumë strategjike të cilat nuk pasohen me projekt zhvillimit ekonomik. Natyrisht, edhe një projekt strategjik që nuk pasohet me të tjera. Për shembull, ti nuk mund të bash një shtëpi 800 m2 ku parat tuaja për mirëmbajtjen e saj, për si thosh shpenzimet e përditshme ose mobilimin e saj nuk kanë as për 200. Dakor? Por duke kthyer te diskutimi me çfarë konkurrojnë partitë, sot nuk konkurrojnë sepse e para punës me pak përjashtime, e thash, me pak përjashtime, leadershipi, si thosh, i listave zgjedhore, listave të partive, që thush nuk i ka as kapacitet me bëhet punë, me pak përjashtime. Unë ka mirë shumë për
mikun tim Romeo Gorakuqi, i cili është në krye të partisë, listë Partisë Demokratike dhe shfrytëzon rastin ta përshëndesë atë orë suksese. Po me një lule zvjen pranvera. Kjo është ajo që unë ve, si thosh, në kapak të saj listës. Do kem përballje edhe të fortëve. Natyrisht, unë nuk du që me qenë, unë du që me pas përballje idesh, por mënyra se si është formatu politika dhe se ka mbështet politika për një çerek shekulli, e ka çu vetë vendin e këtë pikë ku secila palë lufton me të gjitha mjetet e mundshme për të kapur, si thosh, atë fitoren, që nëse ka me mjetet, gjitha mjetet e mundshme, po të pa ligjshme, është fitore e pa merituar. Dhe ç'no asgjë qytetarët nuk ndjen të përfaqësuar, se masë gjanë e thojza, qytetarët nuk ndjen të përfaqësuar, ekonomia nuk zhvillohet. A shihni një lloj profilizimi, themi kështu, të majtës dhe të djathtës në Shqipëri? Unë mund të them që reformat strukturore në fakt historikisht merren nga të djathtët. Në Shqipëri ka ndodhur kundër këtë mandat, reforma strukturore të thella antipopullore janë marrë nga majta, e cila natyrisht duhet këtë humbë sa zban terren. Folsa dyshte për nevojën e reformave, ku ja pret energjinë atij mes fshatit, i cili masë nëpërmjet asaj ka gatuar bukën, atë e ke, nëse ke pas personin më të afërt politikisht, atë e ke kundërshtar. Por unë mendoj që reformat kanë qenë të domosdoshme. Reformat janë si ndërhyrje kirurgjikale që janë të domosdoshme, natyrisht për një periudhë kohë njeriu e lën në reanimacion, e lën në shtëri, e lën jo aktive etj, por me mendimin që ai do të çohet në kamp. Kjo se me thonë që janë bërë çdo gjë mrekullisht, ka munguar komunikimi, ka problemet e ekonomisë, kanabisi është një gjë që ne e dim gjithë dhe është një, si thosh, një problem shumë i madh, e cila kriminalizon ekonominë. U harrua tash kanabisi. U harru, se jena marrë vesh. Në gjetë me vendimin e parë Këshillit Bashkiak të Shkodrës, që akoma është në gjykat, që unë kam hënë në vendimin në gjyq, që pavarësisht se ligji thotë të zgjedh njërin kryetar të Këshillit, thoshin që jena marrë vesh partitë politike dhe do zgjedhim dy. Po e ka ligji një, si ka mundësi mu marrë vesh me e bëhet dy. Pa të bisi shembull që me thonë që momentin që ti merresh vesh politikisht për çfarë do bëhen ti nesër ose gjatë pushatës, harrohen. Dhe më duket kjo lloj, si thosh, qetësie mas marrëveshjes ka bërë që mu shkapërcy disa etapa dhe më kalun këtë lloj konfuzioni që listat për ditë gati po marrin vesh se tërhiqen nga lista njëri ose tërhiqet nga lista tjetëri. Edhe këto lloj tërheqje që janë bërë kryesisht në listat e Partisë Demokratike, e konfudojnë elektoratin e djathtë në Shkodër? Po natyrisht. Në shumicën e raste ato deklaratat janë deklarata politike, po lexohet mes rreshtave se asgjë të vërtet nuk ka në ato që thuhet. Thjesht është një raport me vetvete, për shembull, si mund të justifikohet dy tërheqje, njëra nga zona fituese, zotit Bushati, dhe një nga zonë humse, zotit Çova. Ata nuk janë të ngjashme. Po të lexosh deklaratat janë pothuajse të ngjashme për të mirë Partisë Demokratike, për të arritur fitoren etj. Por ama është diçka e sigurt që shumë ka do kishte kanë që të pjekë mendimi përpara nëpërmjet strukturave, të bëhet debat sa të dush, por kur vendoset nuk lëviz më. Personalisht unë kam pas edhe një lloj historie të tillë, jo këto për masa, ku janë ndërzuar dokumentat në KQZ. Pa, në 2005. 2005, para se të dorëzohen në KQZ, pra ishte mendimi i kryesisë dhe kur kalotën në kryesinë e madhe, si thosh kishte edhe votim tjetër, aty lëbunin fort. Unë jo si lëbova, po as kam shkuar si sekond në Tiranë për atë punë fare. Thjesht ndrunën ato dhe natyrisht më kalon një shije shumë të jethë ngojnë atë kohë që përdesa nuk ta kërkoj dhe ti vendos që po. Atëherë cila është arsyeja që ti e zhvendos duke ndruar, duke krijuar probleme edhe brenda strukturës etj. Gjëra që nuk janë të mira. Do të gjitha kanë me lënë gjurmën e vet, nuk diskutohet. Po dikush e ka përdin, dikush smut me ka përdin më. Në gjithë këtë lloj përplasje, duke qenë se kemi pas edhe përplasje edhe në Këshillin Bashkiak, edhe në përplasje mes Partisë Demokratike, drejtuesve të Partisë Demokratike të Shkodrës dhe Bashkisë së Shkodrës, ose kryetares së Bashkisë së Shkodrës dhe drejtuesve të saj, edhe kjo lloj fushate kështu, hiqe vend lista, mënyra përfaqësimit. Kush fiton e kush humbet këtu, se s'pa arrit ta kuptoj? Ka një libër Zbigniew Brzezinski për
për linjën e out of control që unë, jashtë kontrollit çdo gjë. Dhe unë mendoj që është jashtë kontrollit. Partia Demokratike është mësuar se një forcë e djathtë politike, leadershipi ka shumë rëndësi. Kur zgjidhet në mënyrë demokratike, ai është i fortë dhe që thosh nuk ka si një parti më që vendimarrës që thosh është më decentralizuar, më hapt. Në Shkodër ka mundur diçka e tillë, thjesht na kena pa ose kena ndëgjuar që leadershipi lokal i Partisë Demokratike është anatimuar nga një pjesë jo vogël e Partisë Demokratike dhe për pasojë këta kanë shkuar deri në që thosh në qefmeti ose një mungesë koordinimi mes bashkisë dhe strukturave politike në Këshillin Bashkiak, në disa raste, jo në shumë raste, sepse nuk ka arsye që një lider politik lokal me qenë dakord me kryetarin e bashkisë. Pse duhet me qenë dakord me kryetarin e bashkisë? Kryetari i bashkisë gjithmonë merr vota më shumë se sa forcave politike, sepse nëse ka në Këshill Bashkiak ka 7-8 forca politike ose 10 forca politike, për të konkuruar për kryetar bashkisë kanë qenë dy persona, dhe të cilët ka nëse forca politike ka 40% votave, kryetari ka 56 ose 57. Do thotë ka disa vota tjera, fjala vjen ka edhe votën ndër. Që nuk ka votuar për këshilltarët e Partisë Demokratike, apo jo, si jam këshilltar i Fredës. Por nuk ka arsye për me kanë monokolor vendimi. Po gjithsesi kur vjen puna për komunitetin, për jetën e komunitetit, natyrisht ka kështu. Por dyshimi im është që përplasja nuk bëhet për përmirësimin e jetës komunitetit. Përplasjet bëhen për me dominu sistemin. Me dominu sistemin afatgjatë. Gjatë që ka ndikuar një pjesë të punësimeve. Për me dominu sistemin afatgjatë, duhet që një pjesë e punësimit të kenë me ngarkesë caktuar politike për të parë si thush hapat edhe në struktura nesë. Gjatë që për mendimin e masha egzageruar. Ndoshta ata kanë dakord, unë nuk e quaj veten një person të suksesshëm në politikë, përkundrazi, sepse ky lloj formati që unë jam nuk akopiohet me formatin politik të tregut politik, si thush, në përgjithësi. Ju nuk e gjetet veten të arsyeshëm duke qenë se në zgjedhja kaluara ishit kandidat të jeni në FR2 mori vendim kur Partia Demokratike dhe aleat e saj ishin jashtë. FR2 mori vendim për të marrë pjesë në zgjedhje, kurse Deka Shkodrës mori vendim që ne nuk marrim pjesë në zgjedhje. Ne nuk e pranoshim pa çka se ligjërisht ishte e pranuar, por ne nuk pranonim që mund të shkoshim votime, natyrisht ne nuk ishim në një parti madhe që dona ne s'do marrim partitë, ne mund të shkoshim, si që thash, kodi e pranon politika, jo vetëm ne, por ato që masin standardet tona demokratike, të gjithë përfaqësuese e Komitetit Ndërkombëtar, të institucioneve, të Komisionit Evropian, Parlamentit Evropian me radhë, ambasadorë, të gjithë thonë që na vjen keq, por që nuk mund të marrë pjesë Partia Demokratike, por zgjedhjet që unë legjitime nëse do bëhen me standarde. Po ne si Deka Shkodër, me qenë se kishim luksin që nuk po çoshim në peshë të madhe në tregun e politikës, ne thamë jo. Sepse nuk kishim pse edhe personalisht ne të rrezikonim as punën tona. Unë kam kontratë për shembull, një kontratë shumë serioze. Jam ekspert i USAID-it. Dikush tjetër përsëri ka një kontratë në një kompani, dikush tjetër është në punë me një institucion shumë serioz lokal. Tjetër ka biznesin e vetë, dhe asnjëri nuk ka arsye me konkurru në një treg ku me 99, me 199 mrapa ke të humbur, si thosh. Pra, duhet të kesh shumë pasion që pavarësisht se humb, siç kanon 2013, unë kam ditë se nuk fitej, se na duhet të merresh unë pa komisioner, pa numëruesa, pa vëzhguesa, një parti që kishte 6 muaj që ishte kriju me marrë 10.000 vota. Një kohë që vloshin çantat me parë poshtë përpjet dhe qytetërisht Partia Demokratike nuk ishte atëherë. Natyrisht nuk ishte arsye për me bëllë herë tjetër. Në fakt ajo ishte një dëshira imja për me dhënë përgjigje shumë komentatorëve dhe kolegëve miqve të mi, të cilët kur unë isha shumë kritik për çfarë bën qytet, më thoshin po çka kena me bë, se mos kandidati si thosh. Edhe thjesht për të vërtetuar këtë teori, si thosh, unë edhe kandidova, por njerëzit nuk shohin se kush e mban flamurin, shohin vetëm gjyrën e flamurit. Me gjithë këtë lloj amullie të krijuar shpeshherë, edhe me gjithë pavarësisht se ka marrëveshje mes dy liderëve kryesor, a është rrezikuar demokracia në Shqipëri? Edhe me këtë proces zgjedhor që po shkojmë drejt 25 qershorit? Natyrisht demokracia në Shqipëri është përveç se është e re, herë pas here vendoset në udhkryqe të cilët kanë shqetësuar jo pak,
sepse vetë tregu. Unë kam bërë një status në Facebook për para 2 muajve, besoj ka 3 muajve, që them ka probleme me ndërtimin e institucioneve në 4 shtete, Malizi, Kosovë, Maqedoni dhe Shqipëni, që kanë të përbashkët këta. Dhe e përbashkët është që janë vendet e cilat janë të projektuara dhe të deklaruara propërendimore, jo në mënyrë homogjene, për shembull si Maqedonia e tjerë, por gjithsesi trajektoria e saj drejt Bashkimit Evropian dhe drejt NATO-s është, si thosh, ka qenë pjesë e vendimarrjes së lidershipit politik të institucioneve tyre. Po kështu dhe Malizi, ju e dini, u tentu për një grup shtete në Malizi, u konfuzuan me mujtë të tanë institucionet e Kosovës, dhe sot kemi një përsëri shpërdor parlamenti pasi nuk kalunën ligji për demokracion e tjerë, u prish qeveria e Mustafa. Kemi problemet në malin në Maqedoni, të cilët pasi partia parë nuk arriti me ndërtu koalicionin, mori partia dytë mandatin, i takotet me atë mandatin dhe nuk u mandatote nga presidenti Ivanov dhe me një lloj presionit komunitet ndërkombëtar, sot jemi në fazën që thush janë përcaktuar edhe qeveria, që thush, po kemi një ngërç disa mujore atje. Edhe nuk e di që do ndodhi mas zgjedhjeve, nëse partia fituese këtu do mund të ndërtoj qeveri, apo mund të marrin mandatin në mungesë të ndërtimit të qeverisë partia dytë, e cila dhe në zgjedhje, e cila mund të ndërtojë qeveri, apo do merren vesh e para me të dytën. Janë 3 skenare. Dhe në të 3 shpresoj që të bëhet pa vonesa, pasi në fund ditës ekonomia bëri shqiptare, struktura e rendit, institucionet janë shumë dobta, të cilët në Shqipëni, me qenë se janë dobta, marrin fytyrën prej herë të atij personi që vjen në krye të institucionit. Dhe shpresoj që pak e miq që na mbështesin gjen gjithmonë arsye më shumë me na mbështet, jo arsye më pak me na mbështet. Unë një jo rrallë që thush komente, dhe sinqerisht është një vend i cili nuk ka probleme etnike siç ka Maqedonia, Malizia dhe Kosova, etnikisht homogjen, nuk e kuptoj pse duhet të pas kaq shumë konflikt kjo shoqëni. Zoti Nure, unë ju falenderoj që gjetet kohë që të vini në emisionin tim. Do kemi sërish raste tjera, duke qenë se fushata vazhdon dhe me sa duket do jetë shumë interesante. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ishim me zotin Fatlum Nuria në emisionin tim Autoktonus. Shihemi sërish. Miru takofshi.